Pas përfundimit të svitës, tani jemi me trajnerin e skuadrës së Ballkanit, Ilir Dajer. Trajner, një ndeshje e kontrolluar, kthehemi pas pushimit, një ndeshje e kontrolluar, por kësaj radhe ka edhe efikasitet te porta. Sa i kënaqur dhe çka keni parë realisht nga kjo svit pas pushimit? E para një herë që është gjithmonë kënaqësi të luash në Prizren përballë këtij publiku të mrekullueshëm dhe kjo është e veçantë e kësaj gare. E dyta është që kemi qenë efikasitet të plot, pavarësisht edhe në kontrollin e ndeshjes, por që ajo që është më pozitiv është fakti që nuk kemi pas gati 4-5 lojtarë të formacionit, edhe kryesiu që nuk e ka maksimumin e vetë. Mungesa e Delovës është një mungesë shumë e rëndësishme për neve, po ashtu edhe Gripshi, pa llogaritur edhe Emerlaun që e presim nga ditën ditë dhe Kevin që nga momenti në moment mund të jetë edhe ai një forcë goxha e mirë për ekipin tonë. Që do të thotë, kur i kthehesh nga një mini fazë projektore, nuk është se ekipi ka formë optimale, por gjithsesi ne sot bëm më të mirën e mundshme dhe bëm gjithçka mirë pa rrezikuar asnjëherë asnjë moment portën tonë. Nërsa ajo që ishte negative do shohim tani për problematikën që ka Koliçi, sepse dihet që edhe ai është një pikë fortë e jona. Pikërisht Koliçi që desha më dal, sigurisht nuk e keni tash të gjitha donat e lëndimit të tij, po ai edhe çështja e Gripshit, kur pritet të bashkohet Gripshi, edhe pasi për Emerlaun e morëm vesh që është çështje kohës, është shpejt. Mendoj që Emerlau mund të jetë gati jo në fund shkurtit ose në fillim të dy javëve të parë të marsit, nëse do të vazhdojmë me të njëjtën po themi kohë rikuperimi dhe përmirësim. Besojmë që ne nuk e di se çfarë problematike ka, por që nuk duket e lehtë për momentin, përderisa braktis portën do të thotë që ka një kontuzion, inshallah shpresojmë të jetë kontuzion dhe mos ketë ndonjë problematik më të madhe. Nërsa për Gripshin, ka filluar seansat me ekipin, por që i duhet dhe pak kohë që pjesa e këmës të ketë atë sigurinë e plotë që ai të jetë pjesë e lojës pasaj, sepse është nga lojtarët që jep shumë fantazi dhe sulmi tonë. Rritë fund, si të duk Danfa si portier? Danfa si lojtar bëri goxha mirë njëherë, janë dy prezentimet të Danfës, pavarësisht se nuk është roli vetë natyral si qendër sulmues dhe kjo është më e rëndësishme, por edhe portier bëri mirë sepse në një moment që ishte një krosim, besoj që e zgjidhi mirë. Dhe jemi tani me trajnerin Ali Gynesh për të marrë mendimin e tij pas përfundimit të sfidës. Fillimisht kisha pas qef me pyet portierin si përvojë e parë që do një ndeshje futbollit të Kosovës. Kosova futboll na nasi. Ja, Kosova futbollin takip ediyorum. Çok mücadele olan bir lig. Është një ligë që luftohet shumë, e kam përcjell këtë ligë. Pashë më çëndolan bir lig. Unë bazë gjithë oyuncular që gidiu Avrupa. Po e vrejmë edhe që ka lojtarë që kanë dalë në Evropë, lojtarë shumë serioz që kanë dalë në Evropë deri sot. Bugün de Lille lideri Balkan'ı ile oynadık. Çok önemli bir takımla oynadık. Kur'an'ın Kosova'nın en önemli takımıyla oynadık. Lojtëm me një ek kundërshtar shumë transition, kundërshtar të fort në Kosovë, pra është lider në këtë ligë. Lide çok zor bir durumdayız. Mümkün olduğu kadar biz puan toplamaya çalışacağız ki oynayacağımız maçlarda. Ndeshja që kemi lujt, kemi u mundu të sa ma shumë pik me mbledh, se jemi pak larg në pik në këtë ligë. 3-4 tane çok önemli oyuncumuz vizeden dolayı gelemedi, aramızda olamadı. Nuk mujtëm i pas shumë 3-4 lojtarë shumë transition këtë ndeshje për shkak të vizës, nuk mujtëm me arrit me ardhë. Çok önemli bir takıma, çok genç oyuncularla oynadık. İyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum ama çok çok eksiklerimiz var. Me një kundërshtar shumë të fort, me lojtarë 3, lojtëm, mendoj që ke një luftë mirë ka djemët, po kemi edhe disa mungesa në ekipë. Her geçen hafta daha iyi gideceğiz diye düşünüyorum. Komandaya çalışsaydı da niye okuyorum meşgul kahemira? Şansımıza ilk iki hafta ligin en önemli takımı ilk iki sırasındaki işte Balkan'ı ve Dirita ile oynuyoruz. Ama elimizden geldiği kadar o maçlarda da mücadele etmeye çalışıyoruz. Yani. Për fatin ton, dün deşe de pone kemi me kryesus të tabelas, po kemi me luftu derin fund. Benim taraftarlara söyleyeceğim tek bir şey var, Liria taraftarlarına. Bu takıma inansınlar, biz Lide kalacağız diye düşünüyorum. Zaten inanmasam ben burada olmazdım yani. Por tifos, kisha mujtë me thonë që në ti besojnë këti ekipit, në në këtë ligë keme met, edhe unë ashtu po besoj, mos me besu, nuk isha konë që këtu pjesë e liris. Bugünkü maçta da onların üzüldüğü gibi biz de üzüldük.
Për këtë ndeshje si ata që nuk janë të kënaqur edhe na nuk jemi të kënaqur. Ama er geçen hafta daha iyi bir takım seyredecek. Bunu sözünü veriyorum. Po jo jo fjalën që sesën jo kanë me pa një ekip shumë më të mirë. Ballkanit takımını da aldıkları galibiyetten dolayı kutluyorum. Edhe Ballkanit ja urojmë fitoren që e morën këtu. Edhe e fundit për trajnerin, a ishin vetëm mungesat arsyeja disfatës apo pati edhe diçka tjetër që nuk shkojnë sfidë? Yok, şimdi muhakkak yeni bir takım. 6-7 tane, 5-6 tane yeni oyuncu var aramızda. Muy me thon që 5-6 tetor që na lojtën janë 3 që na kanë ardhur. Bunların uyum sağlaması belli bir zaman alacak. Ta për mu adapto i vini ko, për mu adapto në këtë ekip. Ama işin kötüsü bizim zamanımız yok. Lig maçları başladı. Po çka është e keqja që na s'kemi shumë kohë se liga filloi. Ben 3. 4. haftadan çok daha böyle keyif veren bir liriyi izleyeceklerini herkese söyleyebilirim yani. Po çka më thon për gjithë që mas javës 2 ose 3 kanë më pa një liri që luni loj shumë më të mirë.